bisedat tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, le të flisni. Dëgjoj. Në Kodrën Paprrugë, me 200 familje ka 5 disa ujësore. Ku, në çfarë zone? Kodrën Paprrugë. Në Tiranë, po. Tiranë. Dhe këm mund jeni këtë administratorin të në Paprrugë, këm njoftu dhe dëtorin, dhe ashtë një masu të manë për ujë. Të një po i fari mi të shqerti, mi të shqerti para. A ka mund si në shumë i gazetarës, po pa du që? E më shumë se sa gazetarët, ne të përskjellim shqetsimin tuaj, duke ngritur dhe ne zërin bashkë me ju për problemin që duhet zgjidhur. Urdhroni. Urdhroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdhroni, lutem, flisni. Flas nga fshati Shetel. Nga Shetel. Po, urdhroni. Dhe këta bashkia plehet për i hunë brekët e zenit. Për balë Romanadit. Pra për ndotë lumin, ndi që ka një inisiativ për të apastruar e rëzenin, sa duket pas ka dhe veprime për të përpisat. Jo, jo, jenë të agrobe që i kënë shqit tokën më zhëvërnë, ati jenë të qukët gjithë plehet, ju lutën për patë mundësi, bini gëzëtare dhe rikonet e nësë. Në bodhja dhe vështirët. Sigurisht. Unë ju falenderoj dhe juve që sil një shqetsimin tuaj, është problemi plerave të qytetit të Durrësit, që me sa duket është gjetur një vënd diku në Shetel. Urdhroni. Urdhroni, mirë mëngjes. Ju lutem flisni. Ja. Mirë mëngjes. Lije. Do flisni apo jo? Presim dikë tjetër atere. Mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Mirëmëngjes, i bashkim, si jeni i mirë? Mirë, urdhroni. Si e kaloni? Mirë, urdhroni, çfarë do të themi? Do të lutesha shumë një qytetarja në këtë nga përmedia. Po, urdhroni. Si ishte mundur që me 5 km rrugë aty paguhet 20.000 lek një makinë me vajt dashë, vetëm për të hedhur 5 lapata zhavorë sepse ranë fëmija në... Po ka mundësi, a kuptuam, për në qa zone bëhet fjallë, ju lutëm t'jemi pak më konkret, në qa zone bëhet fjallë? Për në Topojan të Këllqyrës, a kuptuam. Pra në Topojan të Këllqyrës, mungon një rrugë, për 5 km është të një. Po, për 3 km nuk ka edhe një lopat gjavore, a kuptuam. Po, unë ju falenderoj dhe juve që sill një shqetsimin e komunitetit tuaj, janë disa zona që janë të harruara për investimet, qytetarët me të drejtë ngrenë zërin për të jetuar dhe ata normalisht atje. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po flas nga qyteti Elbasanit. Po, urdhroni. Nuk dilet në mëngjes nga qendë. Në orën 7, bëje sapo më të dalësh herët, kesh i halli problem. Në orën 7 nuk dilet nga qendë, sepse të hajnë të turën të kafshojnë. Një pa 4-5 ditëve një burrë në ke kamët. Po. Kemi frikë, nga ka zanë të merri. Ju lutem të marrë vesh dhe bashkia Elbasanit, bëjnë i gjanë e këto qendë. Qartë. Nga këtej, nga e minë matragjiu, e deri pa se të shkosh ke posta, nuk delë do të nga qendë. Pa, unë ju falenderoj dhe juve që sill një këtu shqetsimin, që gjykoni të rëndësishëm për të ndarë me publikun dhe për të sensibilizuar bashkinë e qytetit e Elbasanit. Urdhroni. Urdhroni, mirë mëngjes. Për shëndetje, mirë mëngjes. Urdhroni, ju lutem, flisni. Para të ditë, në Washington u inauguru muzeu i krimeve të komunizmit botërorë. Po? Fatkeqësisht, shteti shqiptar, si shtet komunist që vazhdon të jetë edhe mas 30 vjeç pluralizëm, sot Shqipëria në atë muze nuk ka një kënd për krimet e komunizmit shqiptar. Për qëre kemi ambasadorin tonë shtetet e bashkuar të Amerikë? Për qëfare kemi shtetim shqiptar ne, që të mohoj krimet e komunizmit 50 vjeqar, që të mohoj burgosjen e 36.000 burra e grave shqiptare, që të mohoj nbi 7.000 pushkatuar që nuk jënë gjeteshtrat, të mohoj 60.000 familje të internuar, të mohoj jetën e mira intelektualve, gazetarve, poetve, qendrestarve nda i diktaturës komuniste. A ka turbë, zoti bashkim, sot, mas 30 vjeç i vetëmi ven në botë që nuk përfajcohet për krimet e komunizmit në muzeun botëror, është Shqipëria. Aman kush përgjësi,
Për çfarë na duhen këto deputet në parlament? Po? Për çfarë na duhen këto deputet në parlament? Për çfarë na duhet kjo qeveri? Kur kjo moho krimin? Kur kjo e paraqit Shqipërinë sikur ka qenë shtet demokratik dhe jo shtet diktatorial? Unë sot në përmjet emisionit tuj u bojthirë shqiptarve kudo që janë. Le të ngrihemi të gjithë, të dënojmë këtu rrejtjet kësaj qeverie kriminale, të dënojmë veprimtarinë ambasadorit shqiptar në Washington, të dënojmë heshtjen e shtetit shqiptar ndaj krimit komunist. Çdo heshtje ndaj krimit komunist është padrejtësia më e madhe që i bëhet këtij kombi, që i bëhet kësaj shoqërie. Pse urren këta shtetar? Pse urren këto ambasador? Ku ne predikojmë paqe nga 30 vjet, këto predikojnë urrëtie. Nuk do të kenë kur, nuk do të kenë identitetin shqiptar, as kryeministri, as presidenti, as parlamentar shqiptar, desa heshtin të krimit komunist. Të më falisht për revoltën, për është një revoltë që duhet dënuar nga çdo shqiptar, kudo që ekziston në botë. Pa, unë ju falenderoj dhe juve që sillni në mënyrën tuaj shqetësime të rëndësishme, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këtij mëngjesi. Urdhroni. O, përshëndetje. Përshëndetje, urdhroni ju lutem, flisni. Po, si se citoj dhe ndregjoni, është një turp që sot krimet e komunizmit nuk kujtohen në shtetin shqiptar, po mohojnë gjithandej në shtetin shqiptar. Kam vare se në institutin e rehabilitimit dhe në institutin e zbatjes krimet e komunizmit, pa pikën e turpit tu ka heq fotografia e ikonës dhe qëndresës antikomunizmit Samit Danglia. Po ka turp më të madhë që të heqësh foton e Samit Danglis nga instituti. Këta nuk do të falin as gjelatët të turp që po bëhet në kohë demokracie. Ju faleminderit, zote Hoxha. Faleminderit edhe ju që sillni edhe ju revoltën tuaj, vazhdojmë të presim telefonatet e tjera. Urdhroni. Mirëmëngjes. Jam një invalid nga Shijaku, nuk e mua akoma se 30.000 lekë ose 3.000 lekë. Se keni marrë në asnjë nga muajt apo në muajin e tretë? Këtë muajin e tretë. Në muajin e tretë nuk kam rritur akoma në Shijak. Këtë muajin nuk ka ardhur. Po unë ju falenderoj edhe juve që sillni këto informacione, kur informacionet bëhen publike, sigurisht edhe përgjegjësia atyre që duhet të zbatojnë vendimet e marra bëhet edhe më e madhe. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Do flisni apo jo? Presim dikë tjetër atëherë që është gati për të folur kur i bie telefonit. Urdhroni. O bashkim, mirëmëngjes. Urdhroni. Mirëmëngjes, zënjor. Mirë, ne? Mirë, urdhroni. O bashkim. Po. Shumë po flisni për pyjet, jo pasi gjonë s'pa bëhet. Po flitet për pyjet, për asgjë s'pa bëhet. Po flitet për mirë, apo po thuhet që po dëmtohet? Jo, po flisni për mirë, po ka nuk marrin masa bashkia, i kemeteja, këtë... Për çfarë keni fjallën? Për çfarë keni fjallën? Për çfarë interesimi e keni fjallën? Po dëmtohen, pritën dhe nuk milën. Pra pritën dhe nuk mbillën në pyjet. Po, nuk mbillën. Po dëmtohen pyjet, pra shqetësimi juaj. Po, dëmtohen, po dëmtohen nga personeli shërbimit pyjeve. Pra, dëmtohen nga vetë personeli shërbimit pyjeve. Pra, keni në kritikë konkrete, për në një zonë konkrete? Unë flasë për Elbasanin. Për Elbasanin, po. Kam punuar 52 vjetë në pyjet. Po? Po. Pra për ju e silë një këtë shqetsimin për dëmtimin e pyjeve në Elbasan. Për naj e shofë djona që bëhen, për vidhën, për shkatrohen, për bëhen. Po unë ju falenderoj për këtë denoncim dhe shqetsim publik që silë një këtu, është shqetsimi qytetarë që me sa duket nuk është në sintoni me shqetsimin ose më sakë në temi me mos shqetsimin e organeve shtetërore. Madje madje qytetari akuzon që janë vetë punojësit e shërbimit pyjor që dëmtojnë pyjet dhe nuk kujdesen për mbajtjen e tyre. Urdhroni. Zoti bashkim nuk e pata ndërmend të folë sot.
Po pse donin çe? Por e do të fol vetëm diçka. Për çfarë? Je sa shumë i lejove ata njerëz që folin kundra komunizmit, mos zotrinni. I flisni këto. Thoni mendimin tuaj tani. Ja, ta, ja. Secili ka të drejtë të shprehet. Secili ka të drejtë të shprehet këtu, urdhroni. Po ka mendimin të shprehet, po ti i lekon më të gjatë. Qartë, qartë. Atëre ke kritik për mua që i lash kohën më të gjatë, po. Ata do ta dinë mirë se mos kujto se kanë bërë kaq mirë ata. Ata kanë sabotuat sistem. Mirë, mirë, vazhdojmë me të tjerët. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem, flisni. Mirëmëngjes. Atë sistem e ka. Presim dikët tjetër. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Ju lutem, flisni. Mirëmëngjes, Baskin. Mirëmëngjes, urdhroni. Kisha një çështje për të ngritur për punën e këtyre që flasin e llomatisin për televizor. Të cilët? Nimi nata, u ngrit benzina, u ngrit baj, u ngrit ajo. Po. Po dije mo që si vjetu në Tirana me 1 milion panor, dali 100 leta në protest. Përse ke kohë të ullje shvimet, mëre? Ore të ngrejt shvimet, mirë ja bëna i gjati. Tja u ngrejt shvimet këtyre. Mos lovatitin televizor në ngrisimi, shëqiri, majori, ku ishin dje më trajë Tiran me 1 milion panorë? A ka të tunë ta që ankojnë në televizor? Mos dalin me në televizor të ankojnë që në rritë të shvimet? Që u pa dje atje? Po të dalin në shesh atje bashkë me studentët, me të rinjë? E pa dje në shesh atje të dalin, e të lovatitin, jo këtu, qa një 100 veta. Kur vjen ma numa, 100 veta venë. Do më përtoj dali, po vikë Kosovarja nesër, shikojë sa njëri të këtë atë, tot. Doa vetë muzike, a henge, tëra këto. Qartë. Do të bashkim. Po. Kam e i problemë në këta të amës. Po. Na i të presi shumë të kanale këtu në kortë. Shumë edhe me orbile. Si. Si më ty e dirim orë gjasër, s'ka fare, asë njëzi, asë. S'ka sinjale. Ajo, shumë për interpresi këtu në Korçë. Qartë. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni dhe revoltën tuaj, sillni dhe shqetësimin tuaj. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Mirëmëngjes. Desha të flas pak për bonusin e qiras. Po? Kemi 2 muaj, po flasim bashkinë e Durrësit. Nga bashkia e Durrësit. Kemi 2 muaj bonusin e qiras. 2 muaj që nuk merrni bonusin e qiras, po. E qiras. E dyta. Po. Kemi probleme ujë në pishë në bashkinë. Po. 3 muaj të verës nuk ka ujë. Një shi me ra ujë shtohet. Tashi që i bie që njerëz vadisin me ujin e pishëm. Të lutem. Duhet një masa për të njerëz që prishin tubat dhe vadisin me ujin e pishëm, duhet të ndjekin penalisht bashkimon. Ne jemi pa ujë për pi. Këto vadisin. Qartë. Të lutën të mirën masa për të... Po, unë ju falenderoj dhe juve që sillni këto probleme, këto shqetësime qytetare, vazhdojmë të shfrytëzojmë dhe minutat që kemi në dispozicion për ditën e sotme. Urdhroni. Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, bashkim. Urdhroni, ju lutem, flisni. Unë nuk kam marrë ndonjëherë në telefon. Po, urdhroni. Por kjo nuk do të thotë se unë ty nuk të dëgjoj. Po, urdhroni, flisni. Të dëgjojnë gjithë qytetarët. Po. Bën shumë gabim. Po. Je bërë tamam si ata gjarprinj. Pse ore? Pse o buri dhe o tja preva ati lafi? Kujtë rëvë? Ati ati ndrejgjoni në keqar veshët me ata. E tani, i natë që keni për njërin tjeri, mos i përsilni këtu, nuk është bëndi dur. Të lutem, mos i bëni minutat të padobishme. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, e... Urdhroni, lutem, jam bërë si gjarë për thaj tjetëri. Më kiko bashkë më vërën, që do të bëjnë tjetë kur të mërë të rëvëtim. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. E mirë dita mrapa. Urdhroni. Ah, knoqem kur të shoh, ja kur shoh, po kam qejf të trej me të bisedojmë se më vjen ajo për bisedojmë. Urdhroni, kur bisedoni me mua këtë libër, bisedojmë zona që i shkruan edhe libër në bashkë me banë libër tjetër. Po urdhroni, ç'a do themi për publikun? Shikoj ku ka shkuar për jamor. A shikoj mash ju na ka dalë na sak më burrë, po ne na kur na hopi, kur na hopi në njëri në fshat. Kena pa ma e të qitë, ku me e zjetë, ku në ka humër kë njëri i vëneshën, se kërë thote, më të falimit dhe dhe dhëtë me thonë gjenë nëshme.
A bot ja da pianet dhe të si dole në qësot, desin në një në fshata në loqë, shkojnë një pojë, shkojnë pianet e pinë kafe. Shkojnë edhe kë, në ka shkuaj që kështë me thonë, a i zët, a i shaj, a i lumë i zët, me qako shajten, që me dole në emine e vendosme, e mëllë që e ka marrë dhe fotokopin me veti, a gjen nuk a hinë, e ka marrë fotokopin, këtë spiro kolin, polin, falë, shkojnë guja në otë, edhe se është hera pojë që si ik Elena tha se kur ik vet Elen këtë fotokopin për me triumfus në vend ti po se dhe ka marrë me vetit kështë me thonë zote më të marrë me e pajësiti mine e me është duk tani ti vëm një pik bisedës se dhe në shajnë pasaj që për jo lëmë shumë se 2 minuta po nuk ti apo ka kjo është kjo se na si do vlasim duhet të bashkë po të vëmë një pikë për 2 minuta janë të mjaftueshme a më jove se pika bisedës tash ajo si tani më thuaj edhe ti gjarë për mbyll telefonin vazhdojmë me të tjerët urdhroni mirëmëngjes përshëndetje urdhroni qyqit kapë urdhroni lutem flisni po bashkim po pas diat grevën atyre protestën po protestat e mëdhanë sinqerisht është për të ardhë gjynaf dhe kam qësë si shtë dhejtë. Ta kam të dhejtë, sepse në fund pas për në rinë asë me për nërës jeve rinë asë... Jo vetëm kërkojnë që tu sugurohet ushimi ditorë. Po më bërë një përshqybi atë të emisionit, të openit, të 24. Që të dy e ta, qoftë a i visari, qoftë e shkodrani, një dy politikanë shumë ironikë. Shumë ironik. Ironin ndaj kujt kishin, se mëse kam djegur. Ironik gjatë bisedës që diskutosh aty. Apo përgjithsisht. Që janë koshin ata dy tjerë të aji. Edhe me gjitha ato... Pra ti trajtoj me seriositet të rrethana dhe jo me ironi. Ta shi e njoj që ka fukadik të madhe. Pa? Po si nuk në gjova një marë u botë 30 vjetë këpun, që të ngrije në aty në parlament, dhe të thonë ore zotrik, popli është tepër i varfë. Ta fillojmë nga neve të unim roga që majnë ca roga tepër lata nga asime qytetarët. Si nuk në gjova një që të ngrije në thonë, nga kryeministri, nga president e gjithë deputetë. Po pse më zotit të marrë një deputet 1 milion e gjysë apo 2 milionë, dhe të marrë një pensionist 100.000 lek, po kjo është turpër, kjo është një padresi jashtë zakonisht e madhe mëre. Dhe ti ullin rogët ata, nuk them ti bëjnë sa neve, të kënë gjysmën e asaj rogët që kanë, të ullin dhe ata rogët e zyrtarëve që i paguen sa u do qefi, dhe që kështë i regulohet gjenë, apo së regulohet gjenë e qytetarët. Prandaj, mos bëjnë gjibla e mos bëjnë dëri, po të ullin rogat, sepse majnë rogat tepër të larta. Ky është mendimi im, dhe unë ju falenderoj. Po për këto do të ngej, asgjë t'i lehet se shka vjedrë. Dhe unë ju falenderoj. Ju lumë, po mund fund faja, rogat do t'i ullin. Sigurisht, unë ju falenderoj që si dhe ju mendimin të ashtu si që keni, në emisionin tonë të hapur për të gjithë shqetësimet, për të gjitha këndvështrimet. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, lutem. Presim dikë tjetër. Mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, urdroni. Si vive? Mirë, urdroni. O bashkim, çfarë bëhet me ne pensionistët këtu bashkim? Po e keni fjalën për pensionet e ulta? Jo të ulta, po janë zero fare. Janë skandaloze, thoj. Po. Pensionet të padenja... Në kanë preve, ato analizët nuk me bënë në shpital tani. Në kanë shtuar dhe kostën e shërbimin shëndetësor, po. Ure, në kanë qurë në shpital, duhet 20.000 lek bëjmë analizët. Qartë. Më kuptove? E qartë, jetoj të njëti realitet si dhe ju, edhe unë. Vazhdojmë me të tjerët. Urdroni, mirë mëngjes. Alo. Urdroni, lutem, flisni. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes.
Unë kisha një vretje për këtë ministrën e shëndetësisë. Po? Sepse ne që kena do transplantin e vetës, si ka mundësi që na myti me analizat, na myti, është kështë të bësh në spitalin privat, ose ka Amerikani, ose tek hygjeja i 130.000 lek për grafin e veshkës, pa? Që quhet ajo për mbatjen e dozës, apo duhet rritur, apo duhet ullur doza, për shdë mui 130.000 lek, një hena patën than, që do të hyje, do t'i bëjnë në QSUT. Në QSUT nuk i bëni kusht fare. Fare si bëni kusht fare. Edhe thonë shëndetësia, falas, analizat janë falas. Këto mos në tëri, ku i qënë ta aparatura këto? A i shesin e për spitalet private, apo i shkeni, duhet i qënë QSUT që t'i shërbin poplit? Qartë. Masa me kisha dhe i gjo, kam shku para 3 ditësh, Në urgjensë, të isha një qik me problemet e zorë, kisha vinje këshu e dhe të bëja një serum. Edhe më thajë doktoreshe transplantik, më thajë që duhet bësh, do të kishë të spitali e të bësh një këshu në urgjensë një ringer, serum, ringer që ka me vitamina, me gjona për të plëcu ato. Pa? Edhe shkova ty, më thajë që ja, ne nuk kemi këtë loj serumi, nuk e kemi, po deshe shkoj e bleje. Dhe kam shkuar ka blet nusja, ka blet 1600 lek një serum. Ta flasin si mas qoresh, analizat nuk bën, nuk bën ashtu si duhet, janë me planifikim, po mi më për dializantët, për të transplantumit, nuk pret puna. Sigurisht. Se me pas një infekcion urinar, me pas një infekcion veshë, ne mund ta flakin veshkën. Qartë. Unë ju falenderoj që sillni shqetësimin tuaj, është sigurisht një shqetësim i ligjshëm për mënyrën se si është organizuar sistemi shëndetësor, për mënyrën se sa u gjendet pranë qytetarëve, dhe është një dëshmi mjaft e qartë që sigurisht nuk u gjendet pranë atyre në këtë gjë. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes dhe përshëndetje. Përshëndetje, urdhroni. Shikojmë aty në gazet, jepës një pasuri madhe mense që ndodhet në Angli. Po, ishte gazeta Sot që të është... Gjitha pasurit madhe mense i kam pushtetar që i kam drejtuar. Po? Që e vend, do është ta nuk e shumë... 400 milion pound, thuhet në Londër, janë sekuestruar. Janë qytetarë të thjesht, apo fshatar, po këta janë pushtetar që i kanë dominuar politikën për 30 vjetë. Po, është titull i madhe gazeta Sot. Po arben spaku për këtë pasuri marrë mëndëshe, ku është gjatë dhe dirë se popullit. Po, së pari duhet verifikuar, jërë dhe pastaj të veprojt, apo jo? Përsa i përketë protestës të dishme. Po. Urdroni, po, lutëm, flisni. Në qovë se nuk e shë fakt, personi që shkurë gazet duhet dhe i paragjykit. Po, sigurisht, po. Në kësë pata janë shumë gjena të takta. Qartë. Një nderuar i gazeta. Qartë, urdroni, për protestën... Populli shqiptar nuk është popull fukara, po është populli vjellu. Sigurisht, po. Është i vjellu. Po, për protestën, që farkishim... Po, politikanë të majqot, politikanë djastë, tu sekostrojës pasuria dhe të shkojë në drejtim të popullit. Po, që farkishit për protestën, dishka? Për këtë protestës dishme. Po. Më ka dhe pakesi. Asta i fshatë nuk umblodhëm. Se të kërkoj gjithë avie dhe protestën dhe të drejtat e njërzimit, të e se forforë dhe disa rrugrashve, që rritë rritë rrugës dhe bëjë politikë me fukaranakën e popullit. Po pse ku ishin këta politikanët? Më fal, ku ishin këta politikanët? Unë dënuar politikë që ata ka vrarë komandant e komisar në luftë. Qartë. Unë nuk i pash dje në protest politikanët. Ku i pat jo? Dhe këta janë më të padrështuar, më të korruptuar. E qartë. Pra, ju nuk dolet në protest, pra ju thoni nuk dalim në protest sepse ju organizojnë këta ditë të rinjë. Janë pashmutot e nazmizmi, të fascizmi, qartë. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutëm. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutëm. Jemi drejt për drejt me publikun, flisni. Po,
Mund të flasim? Po ulni zërin e televizorit që të bëjmë bisedë normale, ju lutem. Televizori, ka për të zgjuar. Urdhroni, flisni. Alo. Po flisni, ju lutem. Shqy që ju ka pa njerë, jam një pensioniste. Po? Nga Orikumi. Nga Orikumi, po. Ashtë si të shëmur që jemi, një analiza, një vizit që të vesh, duam parat. Po. Ne 100.000 leka pension marëm. Ku do veni? Gjithë këtë Shqipëri, ne pensionistët jemi që kemi konë për rrugën e fundit të jetës, ne kemi ndërtuar këtë Shqipëri. Marëm 100.000 lekë pension, më thuaj mua ti. Ku të vetë unë... Qa të bësh për para me ato 100.000 lekë, po? Po, tjetra. Kemi toka të trashguara nga babaj. Po? Nuk i kemi marrë akoma, jo 7501, jo 7502, si do vej kjo punë se din të bajtëm 25 vjetë. Kemi 4 gjyqe, me apel, me të gjitha, të fituar, na kina dalë, na Orikumi, që ne jemi me origin këtu, Lerëritu, na dalë mbi vendosje nga Tirana, da na erëm sa nga Tirana këtu, se i kanë marrë për vete. I kanë marrë për vete që të mos i marrë. Me tre gjyqe të fituara, me apelle në Tirane, në të gjithanë. Edhe prapë nuk i merë një dotë, pa? Po, nuk i marrë një dotë. Na të kejmë për gjyqe online, na ndimuan se ne nuk din që të dojmë online e të janë këto, kam i vendosje. Nga dolim dhe vendosja. Vendosja është marrë në 14-ën, ne kemi marrë që në 97-ën. Qartë. Jo shtuj, jo duhet këj dokument, mere dhe këtë dokument. Një vit, ploq, që ishë një gjutërare shumë të mirë, do në të saksin këj që e mori tokën, nga e ka marë. Nuk bëjmë do të punë. Qartë, është një problem shumë i rëndësishëm këj pronarve që nuk marim pronat e tyre, por dhe nga të resave që janë kryuar për kadastra. Besoj se ndërhyrja në këtë rast duhet jetë, jo vetëm për një rast, pa për të gjithë rastet e njashëm duhet jetë me njërshme nga shteti. Madje me sa di unë ka dhe një ligjë për të përcaktuar për mbi vendosjet që do të meren parasysh ato që janë më të vjetra dhe kur ka mbi vendosjet në Mosgaboj. Kështu të pakten kam lexuar në disa prej titujve të gazetave. Urdhroni, mirë mëngjes. Ju lutem flisni. Mirë dita, përshëndetje. Përshëndetje, urdhroni ju lutem. Jeta në Shqipëri është shumë e vështira. Po? Unë nuk e kuptoj... Mirë qeveria nuk e për krahë popullin, po si ka mundësi ki popull akoma 10 vjetë me këti qeveri vende prape e votojnë, si ka mundësi zoti përfaqësues që drejton një emision. Mund të me jep një shpjegim, një përgjigje? Si kur t'jepi do të me dy fjallë kërë shpjegim, po për një shpjegim të tjilë... Se të jive i njërës të medjas. Për një shpjegim të tjilë, besoj se nuk mjaftojnë në këto pak minuta që kemi në dispozicion. Kërkojnë analizat të theluar nga specialistët të gjithami këto, por sigurisht edhe une kam një mendim dhe një shqetsim. Dhe këtë duke të pikrish kër ngrijet zëri për protesta dhe njërzit nuk e ngrijet zërin në protesta. Në për televizion e veç flasin, kur vjen puna atje për të folur për para dyrve të qeverisë, atje ku duhet flitet, dhe atje ku qeveria dëgjon në varsit të numri të protestuesve, dëgjon ose nuk dëgjon, ne pasaj bëjmë që qeveria mos në dëgjoj duke mos shkuar, apo ja? Po sepse është shumë e vështirë jeta në Shqipëri. Edhe prapë ne votojmë, thoi. Edhe prapë ble ne votojmë, mua kjo më shumë përshqipje, zoti përfaqësut. Po. Unë jam në minoriteti, Dropulli. Po. Edhe është në Greqi për një e votojtë të jujtë, në shtetrit në bugjet, në ekonomik, në familje, të hidhet në Greqë edhe qojnë gjithë pensionistat janë të parët që qojnë në Greqë. Po, sigurisht.
Nuk shikoj një... Me sa duket këtu është vrarë fryma e protestës për brezat të tërë dhe vazhdojnë ajo, ne kemi një shprehje. Atje nuk të falin, zotëri, atje nuk të falin. Qartë. Atje po e sënove portofolin në familje të heqin me sekop me minuta të vërë. Dhe bashkojnë zërin me mjaftë të tjerë. Êshtë pasoku, apo është mea demokratia, apo është kushtë të dojë. E heqin me njerë, kurse këtu kiman 3 mandate, 4 mandate. Qartë. Të njëtat fytyra, të njëtat prefekt, të njëtat kretar bashkje, të njëtit deputet, të njëtat ministra. Nuk të mundi ikë një mozoti për fajsës njërë. Në ato i heqë vetëm vota, për votën ju thatë që ne japim që të bëhet, pastaj vetëm ashtu funksionar. Është dinamo për këtë popullë, mërë, është dinamo, u merua këtë popullë, pra, në këtë rast, apeli ju e është që të ftilohet këtë popullë, të qartësohet, po. Unë ju falenderoj. Zoti për fajsës e juve jemi andare, nuk e shikoni gjerat në realitet. Jo, jo, dhe unë jetoj të gjithë realitet me ju. Të gjithë, ikën të gjithë, nuk u kam njeri në jungë. Qartë. Unë ju falenderoj dhe juve që sildi dhe ju mendime të tue, shqetsime të tue qytetare, sigurisht shqetsimin e madhë, orë si ka mundësi që nuk grejmë zërin për hallet tona ashtu si që duhet. Është një problem i madhë për të analizuar nga të gjithë qytetarët në vetmin e tyre dhe për të arritur në konkluzionin, a kontribojmë ne pikërisht për një Shqipëri më të mirë me këtë heshtje, me këtë mungesë të ngritjes së zërit, apo i zgjasim jetën në pikërisht një realiteti të cilin e duam që të ndryshoj. E ishte telefonata fundit për ditën e sotme, tani ftoj regjin të vazhdojmë informacionet të tjera.